Futbolli shqiptar mbetet ende në ajër, ashtu edhe kategoria e parë. Ekipit të Lushnjës i intereson më shumë se çdo skuadre tjetër rinisja e kampionatit, sepse aktualisht ekipi mysëqar është jashtë objektivit të kthimit në superiore. Skuadra për momentin renditet në vendin e tretë, 4 pikë larg vendit të parë që mbahet nga Pogradeci. Gjithë kjo periudhë gjatë pa futboll trishton edhe golashënuesin e skuadrës Mikel Cankën, që mezi po pret rikthimin në fush. Po, është vërtet një muaj gjysmë pa futboll është diçka e vështirë për ne sportistët si mësuesës, ne që kemi qenë aktiv çdo herë dhe është e vështirë të mësohesh me këtë situatë vështirë. Shpresoj që të kalosh shumë shpejt dhe të filloj gjendja e normalizimit, që edhe ne të vëllojmë aktivitetin tonë dhe të mbarojmë të kampionat me sukses. E gjithë çështja është tashmë që lojtarët të jenë në formën më të mirë të mundshme, në kushtet e një stërvitje të cunguar në shtëpi. Canka e shetë vështirë që jo vetëm ai, por të gjithë futbolistët të hynë në ritmin e duhur, pasi mungesa e një stërvitje në fush e umbet krejtësisht formën fizike. Po, stërvitemi individuale, s'kemi që bëjmë ndryshe, muskulaturën, mos ta lëmë të qetë se do filloj kampionati dhe du të fillosh nga para, po pak në kemi qenë aktiv me disa ushtrime tona dhe shpresoj që të hymë ritmë direkt, po është qikë si vështirë, po s'kemi që bëjmë. Kështu erdhi kjo situatë dhe du të pranojmë. Çështja titull vazhdon të diskutohet ende. Nuk është hera e parë që sipas Lushnjarëve ecuria e tyre është dëmtuar nga faktorë të jashtëm dhe për këtë Canka kërkon korrekci nga xhaketat e zeza për të përfunduar sezonin. Është shpejt për të folur që do të shpallim kampion, po 4 pikë larg jemi nga vendi i parë, kështu që kemi hyrë në një fazë që ekipet do ndeshin me njëra tjetrën, do tregojnë forcën e tyre reale. Shpresoj që të kemi korrekci. Pavarësisht se kemi patur këto ndeshje kampionati, po të ketë korrektim këto 6 ndeshje në kangelur. Na lënë të luajmë rahat dhe ai që ta meritoi të vazhdojë Super League. Kjo do ishte më e mira.